Përhyri Halilje, se morën veç. Para para dëmujve. Para dëmujve. Çfarë ke diskutuar me to? Nëse ke drejt flasësh? Jo, s'është ajo diçka po mendoj, mos më bëu këtu ndaj fare kauze. Që unë me ato diskutoj të lëfarsane. Diskutoj për shembull gjendjen e Serbisë, çysh ka puna Serbia sot. Dhe ça duhet më bëu ai për me mujt sa më shpejt me u kyç në Bashkinë të Evropës. Po. Sin hajgore edhe tash pjau kauze Juve. E cum vet, për shembull, ça thuti për Kosovë? Um ka thon mos tani ti për Kosovë se bëhet mirë aty, po di më shumë mirë, kam probleme me edhe i ka përmend të tjera shtete ndër ajën me Kosovë në Bosnjë Hercegovinë. Nuk e ka me Kosovë bilat problem ka tregu. Se ka me Kosovë, e pyete kur do e njeh Kosovën? Apo ka vënë përgjigje për këtë? Nuk e kam pyet kur e njeh, veç i ma kanë folë në shtetin serbe. Çfarë urdhëroa dhe njerë? Po thëmë, nashta si me hinat të jemë, veç ma kanë folë në shtesin serbe. Ta ka falë? Ma kanë folë, a pe dënë. Ja ka pëmë të nga pytë. Të ka pytë, dhëra, dëshiron t'je shteta si i Serbi. Një për tyne. Po. Unë i këmë thëmë falë më njerë, së një mikë për Kosovë, edhe dikosh për juve ikë për Kosovë, dikosh orë në Serbi, dikosh orë në Serbi, është nështë, ashtë i nga mikë të refogjatë. Okej, aktiv shumë në...